Unë përtuja që i kam përgadit kofet, dhe tani këto momente veç po bëhen kofet, është knatësi e madhe se në studion e emisionit një kafe mlabin. Unë i kam dy miq të mit, por e bëra edhe të tretin sët, për shkak është i vogël e mosh, por mbi gjitha është, po i thëm, mikimi sët, për shkak se të do të flasim edhe me të, është aktori më i ri në filmin Dashuria s'një kufi. Kështu që është knatësi e madhe, sepse në studion e emisionit Një kafe me Labin, sët, unë dy kafe edhe një qaj. Po e bëj, po e përgatiti, se me bëj kafe i delbishti, thonjë. Kështu që nuk i delbishti, se e kemi qajin edhe e përgatisim qajin. Po drafës, për kiresh. është knatësi, Drilon Hoxha, është knasi që t'kam në studion e emisionit Një kafe me Labin. Knasi është e imja, shumë faleminderit. Dashnor Aslani, është knasi që jemi bashk Një kafe me Labin. E ky më i vogli. A me thonë ma sherri kështu, edhe i vogli po sherri. I vogli po sherri në ma. Ta ho zemrën, ta ho. Ledian, mi se erë dhe zemrë Një kafe me Labin, unë përcëm një qaj me Labin ty. Qaj, unë e lo dashnori njëre pa kafe, pa e shërby, me vish me t'afru ty qajin. Ajde. Edhe me shërby ty me qaj njëre. Edhe. Edhe. Me kafe. Për dvi labi, pas të gjithë. Kjo e shua, vetë me marë, pas dhipë se prune dhe. Ha? Edhe qohë t'ala vetë me marë kjo. Po, a, se o mësu me punua. E ka njëse dhe më kashim. Po flasim sot këtë të djeli ashtë ma tepër, sepse na pret Kosova. Në apret Kosova, pikrish me datën 10. 10 do jetë me ne, dhe me ty. Dhe më thonë 11 është për... 11 është për publikum. Për publikum, po 10 është për ne. 10 është për... 10 është për ne, në apret data 10. Po, në apret, po. Pa tjetër, po, para se të vim të Kosova, para se të vim të Cinemaplexi, unë i di që ku do në për Evropë, thuja që është transmitu. Po. Filmi, Shqipëria ka prit kogja mirë, ka pas audiencë shumë të madhe, por nuk mëj me tonë që edhe Evropa nuk e ka prit mirë. Jo, është e vërtet, filmi e shprit jazakoni shumë mirë Shqipëri, edhe ne nuk e prisim atë prit Shqipëri. Edhe pasi është dhe në Shqipëri, do më dhe në kinemat shqiptare, të Shqipëris, po themi, sepse në nuk dollëm në Kosovë, sepse filmin të shpjegoj diçka, filmi kemi përmbledhur gjithë Shqipërinë e madhe. Kemi thot aktorët Kosovës, të Maqedonisë, po themi shqiptarët e Kosovës, mos ta ndajmë Kosovë kështu, në shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë dhe Shqipërisë, është bërë një Shqipëri e madhe, po themi tek filmi Dashuria s'më mjafton. Ne e dham premierën në 22, më duhet kemi qenë nëntor në Cineplex në Tiranë dhe gjithë Shqipërinë, nuk pritja zakonisht shumë mirë, ka pas gati rreth një muaj ka qëndruar në kinema filmi. Edhe pas Shqipërisë kemi dalë në gjithë Europën, ku është dhënë edhe mos të fundëmi tani ishim në Amerikë, sa marruan me turneon aty. Do thua është i la pse e le Kosovën për në fund. Pse? E pse bashkë Kosovën? Mund të afënë dhe njerëzit që pse, ne do në ëmbëlsirën për në fund. Sepse kemi menduar që në Kosovë mund të pritet shumë mirë, me që kemi shumë aktorë të mirë, kemi qënë lajzin të Kosovës, kemi jazakonish aktorë të rinë që do, po themi Kosova, ndoshta si ka parë, kemi Dash Aslanin që ka bërë një rol të jazakonshëm, do të thoja, që shumica nuk e njohin për tek pjesa e filmit, por kur ta shikojnë do jenë me mua, pasi që do më thonë. Tash ta mosh mendjen me hyrë edhe film. Po, tash normal kur ti beson edhe regjisorit, se është pyetje pak edhe regjisorit se çka, se un mendoj më më ofrona që edhe shumë role të tjera, kështu jam ashtu që i përgatit shumë me thonë, oh, po shkoj të ajta ajta. Bashkëpunoj me, faktisht, me Drilonin edhe kam shumë një besim të madhe kë. Se pa ka shumë, dhe me posë besim dhe puna që e banë. Me një farforme punën që e bajon, jam po gjë ekspert. Më së përzi për shemëll në shumë profesione, medalë, dhe më tonë, keq. Po, shpresoj që edhe ti kur e shef filmin, kime pa që... Po në bas trajleri që më pa, dhe më tonë, është interesant edhe është shumë dinamik edhe trajleri të shtinë. Trajleri e shet filmin. Jo, është që e shet, po nuk është se kemi përdoru një trajler thjesht sa për të
imponuar njerëzit na vijnë. Ideja është një punë e mirë është kur një publik të vjen 3-4 herë në kinema për ta shijuar filmin, që i ka dhënë një mbrëz të mirë, sepse për të thithur dikë ti mund të japësh një trailer të mirë, e gënjen, e imponon, hajtë se po e sjell njërin kinema dhe ngel aty dhe nuk shkon herën e dytë. E mira është që ne kemi parë 4 herë, 5 herë të njëjtin person që mund të ketë sillur miqtë e tij për t'i treguar filmin, sepse i ka dhënë vërtet përshtypje dhe ka qenë film që ka shumë ritëm, nuk është një film që t'lodh në kinema. Po ka vërtet ritëm sa kemi dëgjuar në gjithë Europën, ka lokacione shumë ndryshme, nuk është dëgjuar vetëm një vend që themi okay, u lodhëm te kjo gjë. Ndoshta është edhe kjo arsyeja pse një ka edhe këtë ritëm filmi dhe njerëzit na kanë mirë pritur po themi në Shqipëri. Fotografi i mirë, fotografi i mirë, po kualitet. Kualiteti po, por kualiteti kemi dashur, dashnor stani ka qenë dhe drejtori i fotografisë të filmit, që përveç se edhe rolit ka pasur pjesën e fotografisë, që kështu që duhet duhet përmend edhe duhet vënë duke, sepse gjithë thonë duke si një film i huaj, po kjo është merit e dashit për fotografinë. E përmende aktorët që janë, por aktorin ma të ri e kene o për vetës. Aktorin ne kemi këtu, ne kemi qëtë flasi vetë, mise, po folëm dhe për këtë që kuptim ka pasë. Tash, me cilë një lidhë ma shumë? Me këtë jëmë zatek ma spari, po me këtë apet jëmë lethë ma shumë. Ma shumë, e këmë të rathu këtë. Pse e të rathove? E të rathove, pëse këj ma pozitive, këj ma që sharak. Këj me fatë, këj me medalizëm. Me film. Në asi që prej fotografijës, ka fillu ka ime një film, edhe zbulu një talent shumë i mirë, se është faktikisht e kalu dhe rolin e mirë. A po të fështirë me lutë? Jo. E letë më du? Në qunë e banatë, më në që të letë. Që ki ka dhe? Ku për shkanë me dhe? E ka, që që ka fillu dhe me galëzëm? Skenën teme, të pare. Që që ka fillu? Ajo, nuk është qifteli aty, për ideja që ne ju t'ja shpegojmë labit baka shumë. Ledi, do me thonë, Ledi bëm pjesë të kë viti 1998, që me thonë shumë në kone luftës që ka qenë në Tiranë për para. Dhe ka dashur të mund të komentoj të gjithë në gjemë. Ledi ka pas shumë shef hartin dhe ka marrë një dru, se s'ka pas kitarë ku me gjemë, edhe i bëndë e sikur do kishe një ëndër të tijenë. Vite t'kaloj dhe Ledi bëhet një kitarë shumë i madhë në Zvicë që kalon koha, dhe ne takomi në basë shumë kohë është në 2018. Po ne e demonstrua me qifteli, që led, në që mërë qifteli të futi dhe një Gjamadan via via. Gjamadan via via, është Kosova, e jo Shqipnia. Ku është? Ku? Me datë 11. Me datë 11. Me datë 11 në Cineplex. Me datë 10 në Cineplex, Kosovë. Kurse me datën 11 është për gjithë ata shikues që na shikojnë sot, që dojnë më ardhë edhe me ju taku juve si aktor, për në anën tjetër edhe me shiku filmin tamën si shduhet. Kështu që nuk e paske pas problem për me lujtë? Jo, shumë e letë më ka të duhë, edhe kur je ma i shlirë, kur je i gjallë edhe duken ma letë. Gjallë ati merë më, po. E ka pak me një datë drilionit, harrove drilionit. Unë ja kam bërë shumë këtë Ledit që... Unë e ma shumë e falinderoj Dashin që më ka shtin felëm. Që Dash e përse? E falinderoj. Këmë berit shumë Ledit. Ska gjumë. Adhe Drilonin e falinderoj që më ka pranu, që më ka... Po ku mos me të pranu ty, më të ishi gjitha i talent, se mos me pranu ty. Në mos me pranu ty, do kishim dështu pa ty. Talent e këna këti e këna zbulu në bazë në reklamës. Se për ma shumë i dalin. Spitalin Kavaja. Jo, kështu ishte rrët se mund të penalizohet. Nuk le janë a i rrët. Jo, kur gjo, i pjem lekt. Për publicitet. Për publicitet i pjem lekt, pasaj. Qka ndodhe kur u futëm studio, edhe në të tëmë ti, e ja ofër me e këtu, edhe ti tush, jo, mësë ma hek dash. Me dashnore. A me dashnore, a me drilonore? Mu ka negativit, ka pozitivit. Ne i bilinu shumë me ledin, i bilinu shumë lamp. Edhe këtë që e këmë taku dytën e petë, në lidhë më shumë. Ma shumë se të në të parë. Po ndo është në ka lidhë më shumë edhe pjesë që kemi gjiruar, kemi qënë më gjithë kohën. Gjatë gjithë kohën s'ki qenë në komunikim me drilonin, nuk i qenë me dashnore. Ajo ndështë është lidhja më shumë. Po, të regëm ti mund në i vajzë të vokët, a ki pasë në film aty në rrallë që ki lujtë, a jo? A jo, të skinat e meja unë s'ka pavë. S'ka pasë kone luftës u kishtë të demë. Ka ruso, kone i vajzë, kone bro pa, që ka ardhë me këta në gjërime. A, po, a ju nga motivu.
A sher i vogël, tha kur sher i vogël. Ona tha, ti diçka më. I vogël, po shenën e madh. Valla po, po e di. Po ndalëm te Kosova. Po. Pritni me pas një audiencë jashtëzakonisht madhe. Tash mendojmë se mund të jetë. Unë nuk e di se si më është tregu Kosovës, ti e mbra dis, sepse është era e parë që unë vi me një film në Kosovë, po mendoj se do jetë sepse me që kemi bashkuar Shqipërinë e madhe, po themi, besoj se dhe ata do jenë të interesuar dhe të shikojnë se si kam funksionuar kjo marrëdhënie që unë kam ndërthurur në film, edhe nuk e di, mendimi im është që mund të ketë. Se edhe pse filmi ka mbi 4 muaj që është duke lëvizur në gjithë Europën, edhe kam frikë edhe këtë gjë tjetër se shumica njerëz më thonë kur del në YouTube, kur del në YouTube. Do thonë, unë kam sqaruar gjithandaj, nëse ne nxjerrim një produkt, qoftë ti emisionin direkt në YouTube, nuk ka kuptim. Pa. Sepse janë disa gjëra, disa rregulla që ne sponsorizojmë nga disa njerëz, duhen dal duhen redaktuar disa gjëra që dalin edhe për publikun free. Unë kam theksuar gjithkohon, por unë prapë falenderoj sepse është një audiencë jashtëzakonisht shumë e madhe që më thonë në YouTube, biles ka arritë edhe një pikë që po kur del more. Domethënë, si unë me realizoj emisionin me Xhiru ma herët me transmetuar shtundeve në YouTube edhe dilleve me dal. Po, edhe s'ka kuptim. Po. Këtë vaje s'ka kuptim. Interesi është i madh, unë nuk e di, në Kosovë kemi pas shumë kërkesa, atëherë ngjitet produkt para datë 11, edhe kështu domethënë. Besoj dorë që ka me pas një sukses edhe një shumëri. Po, vështirësi gjatë realizimit keni pas? Sigurisht që ka çdo punë ka vështirësi, duke filluar nga një punë më e vogël deri te e madhe. Po unë jam me këtë ide, nëse ne fillojmë t'i tregojmë publikut se sa kemi vuajtur për të punuar diçka, nuk është e hijshme sepse do na shikojnë njerëzit si keqardhje. Jo këta janë loll për ta bërë këtë ai ta shohim. Unë nuk dua ta shes në këtë mënyrë. Kemi bërë një film sigurisht që nuk kemi standardet hollywoodiane sepse ata kanë shumë më shumë kushte. Kemi bërë një film aq mundsi sa kemi pas ne. Kemi bërë një film, po themi me pasion dhe dashuri brenda. Përfshi dhe gjërat e tjera që na kanë ndihmuar shumë mirë sigurisht. I falenderoj gjithë pamas, gjithë njerëzit që kanë mbështetur në një kosto shumë modeste, po themi, kemi arritur të bëjmë një film që është transmetuar edhe në kinemat evropiane që nuk pranon kollaj njëri film pa qenë diku në një cilësi që duhet. Vështirësi ka pas lav, por nuk dua të them njerëzve që jemi log, dua që të flasim puna, mbas punës ne mund të flasim prapa se për ndonjë gjë se si ka skena që realizohen për mrekulli me një dubël dhe edhe përfundojnë shumë shumë lehtë. Po ka skenë që mund të thësh 70 herë. 70 herë edhe nuk ka shans prapë me nxirr që ata. Po, është edhe varet tek momenti, një moment mund të jetë një aktor shumë në formë, dikush tjetër nuk është dhe ndodh kjo gjë. Kush jemi detyruar, kemi bërë 70 herë, s'ka dalë, kemi dalë në prapë ditën tjetër. Janë kodër dhe gjonë, po. Po me aktorët, pat nëj problem, nëj vështërsi, që abdin, kjo në mundet me ndollë përshka këse koha kur është Xhiru, nuk ka qenë edhe koha aq e mirë, jo, qaj e periodë. Vërtet është, po unë nuk këse kam pas shumë vështërsi, sepse kam pas i marrëdhënie shumë të mirë, unë bëjmë shumë miqë me aktorët, nuk mundojmë të mbaj atë regjizori, po themi, ja mund, qa them unë bëhet, sepse po ndodhi kjo gjë, nuk fillon marrëdhënia e punës. Jo. Unë jam të kjo gjë, edhe pse kam shkruar skenarin, është ideja ime, do më thënë marr shumë sugjerime në grup. Dikush kur sugjeron diçka e gjë me vëmendje, se ndoshta është më interesant, po pa dal nga korniza që unë duhet të jem, do më thënë. Kam pas pak sikletin me aktorët e Kosovës, për arsye sepse doja të dija rregullat, pak a shumë traditat që janë këtu, sepse nuk ne kemi disa tradita më ndryshe, po themi. Por në Shqipëri edhe kam marr gjithmonë sugjerimin e dashit, qoftë në dialekt, nuk jam munduar të le një letrar, nuk e kam lejuar absolut do gjë, sepse disa të Kosovës mundon të flasin si Shqipës, po themi. Si Shqipëria. Edhe nëse dikush do flasë, shumë mos do më dile shumë real. Do më dile shumë fake edhe një shumica e Kosovës do qeshtim ato personazhe. Edhe unë çka kam bër, kam lënë sa më natyrshme, domethënë. Kur e keni ju, ngo. Domethënë ashtu e dua, e kam rëndë. Jo dëgjoj, se ju dëgjoj, po. Domethënë kam pas të problem vetëm për që mos bëj ndonjë gabim në lidhje me dialektin, por gjëra të tjera kam pas kanë qenë shumë bashkëpunues gjithë aktorët edhe më kanë dëgjuar jashtëzakonisht shumë mirë. Se unë jam me këtë ide, nëse dikush të dëgjon mirë, del puna mirë. Nëse dikush thotë di këtë sen edhe vazhdo. Nëse dikush ngon mirë, ngon. Po. Nëse s'ngon, s'ngon. S'ngon, edhe gjithë puna. Dashnar, e the me Drilionin, në fakt, kur e ke edhe bësh mik, në fakt i kesh është puna ma e letë, po sa mujtë e mu lidhë me aktor tjerë, me këta për shambull, po e marrë shambull konkret, si njëri prej aktorve me emën që është Qullaj, që ka një bagaj, a mujtë me gjithë vetën edhe me pas një përshtashmëri bashkë me ta, përshka se nuk i ki pas përvojën ma herët të aktorit, ki pas
biznesit po, për biznes, ajo nuk diskutohet, po tek puna aktorit. Po, përderesa një njeri, për shemëll, është i fuqishëm me bo një biznes, normal që edhe gjona tjera janë mat leta, po kupta, se kështë sot, në gjitha është një biznes me kryo. Përderesa të kryo një biznes, tjera t'jam ma afron ma leta. Të të ndimoj edhe unë pak, pak të ndërpërrit, dhe më thënë, ideja është, Dashin, ti e the është biznesmen, të ndihmon shumë në dialog kur ti flet me njerëzit, sepse në biznes gjithkohë, dhe sugjerimi kam që këtu, shife vete në një kornizë sikur ti e duke bër punën tënde, por këtu në një formë tjetër, thjesht mos të bë pazarin, po, më ha marr vallë. Po, biznes, edhe atë është aktrema, po, me një platformë. Ti the një fjalë për Çun Lajçin, është vërtet, sepse edhe un kam jam ndikuar në aktorët e tjerë që kemi të Shqipërisë, Budim Radon, Bruno Shllakun që janë shumë të mbledhës, Çunli që është këtu, është ajo ndjesia është sepse ti po los me një figurë që ka lozu shumë jemi rrit me filmat e tyre, po themi, edhe ka një bagazh jashtëzakonisht shumë të madh, edhe është shumë e vërtetë që ndihet brenda vetes kur ti los me një personazh. Por Dashi ka menaxhuar shumë mirë skenën me Çunin, sepse është një skenë shumë kur do ta shikosh në kinema do mjapësh vërtet shumë drejt, është një skenë shumë emocionuese dhe Dashi ka folur më shumë me mimikë edhe me plastik. Çuni ka bërë atë interpretimin e tij që duhet dhe Dashi ka përplasur shumë mirë batuat e Çunit që ka thënë dhe ka ndetur shumë i brenda kornizës pa e nxjerr Çunin keq në skenarin që thotë se mund të ishte një aktor tjetër që Çuni bën një skenar të madh dramatik, po themi dikush ai tjetri përballë nuk e përjeton, kurse Dashi ka arritur më së miri këtë gjë. Dilan, edhe një pyetje kam. Pyetja e fundit le të jetë domethënë prej meje për sot, për shkak se ne do ta përcjellim edhe filmin edhe do të kemi diçka, domethënë edhe javën tjetër prej filmit, domethënë pikrisht të dielën tjetër në një kafe me Lavin. Po. Kolegët e tu. Po. Njerëzit e tu. Artë që janë, aq më tepër që kanë bëjë me Regjin. Si vlerëson filmin? Pat kritika, normal që ka kritika. Kritika ka kudo, edhe unë kam dëshirë ata që më kritikojnë që më thonë kritikën, sepse aty ai duket një shok, unë dhe kemi thënë një shprehje të bukur të filmit që kujdes në që të fërkon shpar, pa qoftë edhe vllai yt, mos kujto se po të fërkon se do, por mund të gjej një vend të butë edhe prap të të ngulë thikën. Më mirë që dikush të kritikon, ta thotë ai kishte gabim këtë gjë, shife. Edhe normal që kanë pas kritika dhe ai kanë vlerësuar jashtëzakonisht shumë, por unë thash edhe gjën që filmi është bërë në disa nuk dua të them që ne kemi bërë defekte shumë, por nëse ka disa defekte që mund të shife na njerëz ekspert, po themi, edhe profesionist, ata do janë shumë i dyshuar që do të kuptojnë, do të thonë që kjo gjë ndolli, po e dim arsyeën pse ka ndodhur dhe domethënë kuptohet çdo gjë në pjesë të buxhetit, se thash nuk kemi nivel Hollywoodi. Po, buxheti, domethënë gjithçka po gjithçka do. Nëse ti do gjesh një gafë tek unë, zëm, unë në emisionin tënd, nëse do shoh diçka që nuk shkon, unë si drejton do të kuptoj shumë mirë ty. Para se ta them ty si lab vet, po. Ama unë arsyeën e di vet sepse jam në këtë profesion dhe dihet se si funksionojnë gjëja. Por e rëndësishme është që mesazhi ka ecur ashtu siç duhet te filmi. Zemra vogël. Kapi me gisht në ali. E di që më pak ti e shumë i ri për me mëndu për një tardhme. Po atë ka hynë qef aktrimi, më bua aktor në njëse mështë. Po, më ka hynë shumë qef, edhe e ku më thonë, mami du me bo film me Drilonin edhe ja arrita. Ja arrita. Po në tardhmen, a dënë me mbetë, vetëm, po, dënë me bo model, a dënë me vazhdu modelizmin, a dënë. Dyja. Më thonë, do të dashin, apo do... Edhe ndarë me radon. Ja, aktorë edhe është model. Dhe më thonë që... Ta shenë ato dyve, se dhe Dashi më të pjesë e filmi, kështu që... Dashi vetëm i organizohë modën, dëshë. Unë për ju falenderoj që ishit sot një kafe me Lavin, e besoj dhuroj që ta shijojmë me datën 10 ne. Pa tjetër, ne do kishim knajsi që ti ishe i pari labat. Ja ju do ishte knajsi vërtet. Pa tjetër që do t'jemi, pa tjetër që do t'jemi edhe bashkë me ekipin e misionit një kafë më labin dhe t'jemi të premiera. Por në anën tjetër edhe me datën 11 presim që ata cilët faktikisht janë adhurues të filmit edhe kanë dëshirë ta shikojnë, pse jo, mos të vinë drejt Cinemaplexit në Prishtinë edhe nuk i dihet, ndoshta edhe në të ardhmen, edhe në për pika tjera të Kosovës do të jetë pikrisht filmi, por mbi gjitha nuk i kemi larg. 2 orë ku do të cilëmi Prishtinë jemi. Prishtinë, po. Po shkojmë 2 orë deri në Tiranë, deri në Prishtinë. Kështu që
Juve ju pronof shneta, paqit sukses, ju priftem bara. E di që dashnori me punën e vetë, por tash edhe me këto, edhe me filmin e me videoklipet e me këto, së ka din monal, se i ka pëlqy ma shumë, më mdo kësa ajo pjesa e spektakle, e biznesit e sendeve. E besoj që me ty edhe në për filmat tjerë takohem, flasim edhe... Pa tjetër. Se jo, shumë e shumë prurje. Falinderit shumë, falinderit shumë. Inshallah veç për të mira. Gjithashtu, gjithashtu edhe të mirë presim Tiranë. Edhe në Tiranë, edhe në Kosovë, edhe kuda, po, pa tjetër. Si dihet, bo makina jere në ai pjesë filmit. Po, po të qikoja, ti po flisje, ndërkohë që ti po bëhet dialog me publiku, nuk po të qikoja, sepse këtë pun kam. Faleminderit shumë. Yeah. Unë ju thëmë, shikojse koha vizioni, shikojse emisioni një kafë me Labin, tani këto momente është koha që është e pamundshme që të sjellim sekvenca përgjithësit filmit, po mbetet deri javën tjetër që të sjellim diçka pikërisht prej Cinema Plexit, pikërisht prej premierës, edhe të marim edhe komentet, ndoshta edhe prej atyre ardhdarsve cilët janë pjesë, por edhe pjesës tjetër të aktorëve cilët do t'i takojmë pikërisht në premierë. Por juve këto momente ju them që mos u ndani nga ne sepse është traileri i filmit, se cili film ju pret pikërisht juve shikues me datën 11 në Cineplex Prishtinë. Una coca! Una coca!